Të nderuar qytetar, të nderuar përfaqësues të mediave. Titanic D po shputon nga fundosja. Edhe një lëndë penale po vjetërsohet, edhe për një vepër penale lirohet nga aktakuza dhe ndjekja penale Sasho Mjalkov, e gjithë kjo falë ndryshimeve të kodit penal që pushteti aktuali u dhequr nga LSDM dhe BDI, i bën duke keqpërdorur flamurin e Europian, kinse po bëjnë harmonizimin e legjislacionit brendshëm me direktivat e Bashkimit Evropian. Paralajmërime e televizjes Besa dhe opozitës shqiptare, çdo ditë më shumë vetëm se vërtetohen. Atëherë kur ne thonim se ndryshimet e kodit penal bëhen me qëllim amnestimin dhe vjetërsimin e veprave penale të kriminalëve, të cilët keqpërdoren pronën publike, manipuluan me vullnetin e qytetarit dhe përvetësuan çdo gjë që i takon të qytetarit, përfaqësues të pushtetit po tentonin të na mbushnin mendjen se ndryshimi i kodit penal po bëhet me qëllim të harmonizimit të tij me direktivat dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian. Se një gjë e tillë nuk është as pak e vërtetë, flet edhe vet raporti i Komisionit Evropian dhe deklaratat e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, të cilët në mënyrë të qartë deklaruan se me miratimin e ndryshimeve të kodit penal është keqpërdorur flamuri evropian. Me këto veprime, këta që erdhën në pushtet duke deklaruar se padrejtësi nuk ka paqe, burg për kryesit e veprave penale, dhe se do të vendosin numërues në qendër të Shkupit i cili do të numëroj parate vjedhura të cilët do të kthehen tek qytetari, po e fundosin Titanikun e drejtësisë për të shpëtuar krimin dhe korrupsionin. Të dashur qytetar, kjo nuk është e gjitha. Përveç lirimit nga aktakuzat dhe ndjekja penale, qytetarët e këtij vendi, të gjithë ne, do të duhet që Nikola Gruevskit, Sasha Mjalkovit, Mile Janakijevskit, Gordana Jankulovskës dhe të tjerëve si ata, të paguajmë dëmshpërblim për kohën që kanë kaluar në paraburgim për këto vepra penale, ndjekja e të cilave po vjetërsohet si rjedhoj e ndryshimeve të kodit penal. Andaj vlerësojmë se që të mundet konsiderohet si i kompletuar misioni i kësaj qeverie, këti pushteti nuk i ka ngelur asgjë tjetër përveç se të shpall personat e lartë përmendur si heroj të kombit dhe t'i dëmshpërblej ata. Ne si Lëvizje Besa, besojmë se pas goditjes që mori kjo qeveri nga Komisioni Evropian, e cila me tone të ashpra ka reaguar ndaj keqpërdorimit të flamurit Evropian, do të pasoj goditja nga qytetarët, të cilët me votën e tyre do të dënojnë keqqeverisjen e këtij pushteti dhe do të kërkojnë përgjegjësi dhe llogari. Nga frika e humbjes pushtetit, kjo qeveri për çdo ditë në emër të flamurit të Unionit Evropian po liron nga akuzat zyrtare të cilët kanë keqpërdorur paratë e taksapaguesve, duke dëshmuar se ata nuk punojnë për integrimin e vendit në Unionin Evropian, por po punojnë për të shpëtuar veten dhe krimin e tyre. Andaj vlerësojmë se vendit i duhen sa më parë dhe sa më shpejt zgjedhje me qëllim të largimit të kësaj klase të korruptuar politike.